Tani këta ka ndarë mëndjen se të lirojnë Berishën me këtë lloj mënyre. Një, dy, qeveri teknike. Gaz Bardhja ka marrë dorën të jetë pjesë e qeverisë teknike, edhe të ketë Edi Ramën kryeministër. Janë gjëra që janë, në fakt po e thoja me ironi, përsa kohë kjo është një pozitë që ka vënden parlament, ka rrugë ku mund bëj luftën për ato që mendon ajo, jo për këto që thash unë. Është pa kuptim dhe pa sens blokimi i nyjeve kombëtare që sjelli në Tiranë me këtë lloj mënyre që më duket si një valvulë më shumë shkarkimi i natit ose presioni për pazar ose xhelozie dhe zilie për këto negociata që po hapen, se vërtet ka një mbledh të mbledhur në popull dhe është një protest mbar popullore. Kjo është, e them edhe një herë, një pozicion që ka vënë në parlament. Bile sot lajmi fundit është që edhe për karriket që Dogji na është hapur një tender me 15 milion lek sot nga parlamenti për të ofruar një prodhues druri të stazhonuar për të bërë, për të paguar karriket e këtyre. Tani shpresojmë mos hapen tender edhe për gjërat e tjera që kanë prishur sot rrugëve. Jemi si mi askund, do me thëmë prap jemi tek njëti pazar, tek njëti vatër infekcioni. E rrithem që është totalisht presion për Ramën për të futur në qeveri teknike dhe është totalisht për interesat të ngushta. Berisha nuk e shliron duke dalë në rrugë, nuk e shliron Rama, Berisha i ka problemet largë matan oqeanit, ku ju dha dhe damka e personin në ngrata. Këto teatrot me kukla dhe me makina mbi 100.000 euro, jam e bindu që si besojnë as vetë.